Ull fakti që kam përzgjedh Taulant Jarisin të nxjerrë këto akuza dhe të shpifi, Taulanti që ka shpëllzu Librazhin edhe që ka quar në mjerim ekonomik vendlindin e ti, mjafton të regon se sa të dëshpëruar janë. Tani, që të nxjerrë është një organizat kriminale mafioze, ku ka 1000 faqe për gjim nga antimafia italiane, që e vetëm arriti e këtyre paska qenë që kanë dash me hap një dyqan robash në Shqipëri, këtë vetëm Edi Rama, Erjon Veliaj e Taulant Balla mund të bëjnë. Se këtu të ashesë sa punin për djallë qyvetarëve, ti trajto qyvetarët për budalejnë, vetëm ta mendojnë. Do me thënë, ka tre vite që heton antimafia italiane, antimafia kalabreze, dhe këta pretendojnë që në këto 1000 faqe fashikuj të etimeve ku përmëndet kryetari i bashkisë, ku përmëndet kryeministri, ku përmëndet politikanë që janë në pushtet, kryetari i bashkisë dhe kryeministri konkretisht, dhe përmëndet shifra konkrete, përmëndet rishfeti 20% dhe gjitha, Edi Rama del dhe thotë që gjitha kjo ka qenë një sipërmarrje për të hapur një dyqan rrobash, për të shitur atletë këto ose çitjane në Tiranë. Kjo është një çmenduri. Kjo në fakt, kjo dosje dhe ky rast shpjegojnë urgjencën e madhe të ndërtimeve në Tiranë, shkatrimit që po ndodh Tiranës. Sepse në Tiranë sot aksioner në ndërtim qen ka mafia italiane. Kjo është tashmë e faktuar. Kjo shpjegon logjikën se si ka mundësi që në mes të pandemisë, vitin e shkuar, në 17 maj, u vendos të shëmbe teatri kombëtar. Dhe më pas kërkohen 36 milion euro për ta ndërtuar, sepse në të vërtetë, aksioner dhe nga pas që nga antimafia italiane. Prandaj po shkatrohet kulla e Sahatit, po i ngrehet kull 30 katë e Sahatit Tiranës në krah. Prandaj po shkatrohet xhamia e Tembeut, zona muzeale e Tiranës, sepse aksionere në këtë zonë është mafia italiane. Këta, Armela, janë të kapur matë.